duke qenë se jam gazetare dhe roli im në fundit ai është, a vërtetohet farsa elektorale zoti Berisha në kushtet kur ju pretenduat për trenin bullgar, por në asnjë rast nuk e vërtetuat dot, dhe nga ana tjetër pretenduat për 130 flet të munguara votimi, për 130.000 flet të munguara votimi, nga ana tjetër nga kçyrja që u bë në Komisionin Shëndror të Zgjedhjeve doli që fletët ishin aty. A nuk po bien dal nga dal pretendimet e Partisë Demokratike, pra ky është një... E vërteta është, mirë, e vërteta është se fole para kohë. Këtu do jemi me trenin bullgar para jush. Unë jam urdhoni, pyetje para kohë, po bravo, para kohë, po. Radhën tjetër, apo një radhë pasaj, këtu do paraqes aktin kriminal të trenit bullgar me të gjithë shëmtinë e tij. Prit një. Për sa u përket fletëve, asgjë nuk qëndron nga ato që thot KQZ-ja. Të gjitha janë falsifikime. Fletët mungojnë dhe për këtë ka kaq shumë dokumenta. Ku janë fletët? A e morë vesh që u hapen 4 kuti në Vlorë. A e dini ju se u gjetën 450 e sa flet tepër? U gjetën 4 kuti, 450 flet. Kutia e tërë, u gjetë kutia e tërë. Ne do bëjmë autopsin e kësaj farse me durim para qytetarëve, para jush dhe komunitetit ndërkombëtar. Prandaj, mos keni parasysh një gjë, se jemi në një kohë kur propaganda përdoret për të varrosur dhe mashtruar me çdo kusht për të mbuluar me mashtrime farsën që ka ndodhur. Pa sukses. Pa asnjë, ai dëgjon ti. Ç'na doli ky thot me këtë narkoshtetin? Ai keni dëgjuar këtë ditë? Por narkoshtetin, prit për jo, që u kuptoj se duhet por narkoshtetin, organet më të mëdha të botës, me Financial Times, që gazeta kryesore e Europës, me Bild, Der Spiegel, me televizionet më të mëdha, në të 4 ante kanë anuncuar, kurse këtu bëjnë si ku është ky, ku është, se e thonë, ke paç hipokrit që janë më të apo jo. Prandaj, kujdes me këta. Kujdes me këta, se këta nuk kanë nder. Se të shtrosh sot problemin se ku është narkoshteti, je ushtari pojës. Kur e din që poja kontrollon Durrësin dhe ka 3 vite. 3 vite që nuk kapet 1 kilogram kokainë në Durrës. Dhe që kur erdhi mandat arresti, Altin Troplini mjoftoi Elvis Doçin dhe Troplin dhe Iken Jambathën. Pra, janë gjëra, këta ka një përpjekje të tërshme, po ama kësaj here po unges në fyt. E vutre ju dalë dhe fundit të Altin Troplinit me Finlandezin, i shkau goja gënjështarit Alfred Shehu, gënjështarit publik me dam, të thot vërtetën. Dhe ky në hyn me njerë, sepse i vëzoj variantin që kishte mashtruar për Troplinin. Ky ishte rast me finlandezët. Keni konstatuar ju që nuk ka asnjë operacion në Shqipëri për kokainën, po nuk erdhen prokuror ndërkombëtar. Shqipëria është fri, është toka e kokainës. Këtu
policia, prokuroria, qeveria janë të gjitha të zhytur në plurë të bardhë, me xhepa, me hullën, me të gjitha. Dhe duhet vinë nga Finlanda, duhet vinë nga Italia, duhet vinë nga Gjermania, për të kapur trafikantët. Se ndryshe këta që marrin rroga, 7.000 euro në muaj. Po nuk u duken gjë, i kanë për kafe ato. Nuk kapi një. Dhe më e keqja, pa diskutim, që ka policë të ndershëm, pa diskutim që ka gjykas dhe prokuror të ndershëm, po këta i dekurajojnë, i shkurajojnë në çfarë mund të thuash ti BKH-s? Kur shefi mban në xhep urdhër arrestin gjersa ai është larguar. Dhe pastaj ta akuzosh atë të BKH-s se ti e nxore, ti se nxore. Pra, nuk kisha për ju kjo, e kisha për ata që shtrojnë pyetjen, po ku është ky narkoshteti se nuk e shohim kund. Vazhdojmë. Kam edhe një pyetje tjetër. Ditën e njëjtën ju nuk ishit në parlament, por nga parlamenti ju adresuan jo pak kritika nga radhët e socialistëve, para kryeparlamentaria Elisa Spiropali, por edhe ministrit Auland Ballaj që ju kritikuan për gjuhën tuaj të përdorur në Bruksel kundër vendit, kundër të tjera keni përdorur edhe termin narkoshtet. A ka një reflektim Sali Berisha pas këtyre kritikave të socialistëve? Është vetëm fillimi. Këta kriminele elektoral do ta paguajnë atë që u bën shqiptarëve. Edhe ata dy janë eksponent madhor të krimit